Pas valës së tretë të COVID-19 qershorin e këtij viti, Shqipëria arriti imunitetin kolektiv. 73.3% e rreth 1500 qytetarëve nga 20 deri në 85 vjeç që u testuan në Tiranë dhe Berat, se dy qytete përfaqësuese rezultuan me antitrupa. Studimi u realizua nga imunologu Gen Sulxhebe dhe epidemiologët Alban Nyllia Fabian Cenko në emër të Akademisë së Shkencave, por me dominimin e deltës, rregullat kanë ndryshuar. Imunologu Sulxhebe thotë se pragu imunitetit në popullat është rritur. Ne nuk dim realisht se sa do të jetë pragu imunitetit të trupës për variantin delta. Me siguri është mbi 80%, pra mund të jetë edhe 90%. Pra rekomandojmë, kemi një përshpejtim dhe intensifikim të fushatës vaksinale, duke patur që synim imunizimin sa më të shpejt, me anë të vaksinimit të paktën 500.000 shqiptarëve, akoma të pa vaksinuar, me qëllim përmirësimin e imunitetit kolektiv para stimit të tokë. Delta sipas studimit po prek dhe të imunizuarit, prandaj mjekët rekomandojnë përshpejtimin e kryerjes së dozës përforcuese anti-Covid në moshat mbi 60 vjeç dhe vaksinimin e fëmijëve mbi 12 vjeç. Ky vaksinim për të rinjve mbi 12 vjeç me vaksinat të rekomanduara për këtë moshë, duhet të rekomandohet prindve për ata të rinj që nuk e kanë kaluar infeksionin dhe sidomos për ata që kanë sëmundje shoqëruese kronike apo që kanë kaluar infeksionin para 6 muajve. Duhet të diskutohet kryerja e një doze përforcuese vaksine në moshat mbi 60 vjeç, si dhe në ata me sëmundje shoqëruese imunodeprimuese. Rreth 30% e personave me imunitet natyral sipas këtij studimi kishin më pak antitrupa se të vaksinuarit. Kjo për shkak të kohës së kalimit të infeksionit, ndërsa 13% e atyre që kishin marrë dozat anti-Covid nuk kishin krijuar mbrojtje.